Qindra ankesa nga mësimdhënësit dhe prindërit për shkak të mos funksionimit të platformës së Ministrisë së Arsimit, ndërsa në shumë shkolla interneti pamundson qasje në këtë platformë. Në disa tjera mësimdhënësit tashmë po bëjnë provat e para, duke i kujtuar nxënësit se mos prezenca e tyre në mësim online do të shënohet me mungesë të parësueshme. Ministri Arsimit Mila Carovska pranon problemet tashmë të krijuara me funksionimin e platformës, ajo kërkon mbështetjen e prindërve dhe mësimdhënësve, por shton se fillimi i vitit shkollor do të shoqërohet me probleme teknike. Mbrëmje janë dhënë edhe instruksione shtesë që të krijohen klasa në një pjesë tjetër të platformës që më lehtë të mund të kyçen. Vlerësoj se proceset do të zhvillohen dhe do të kemi sfida edhe në periudhën e ardhshme. Ftoj edhe prindërit edhe mësimdhënësit, fëmijët, drejtorët, kryetarët e komunave që këtë proces ta kalojnë bashkë. Nuk do të jetë lehtë, kemi thënë që në fillim periudha e përgatitjes ishte e shkurtër. Mirpo kemi bazë të themi se viti shkollor do të fillojë në formë të organizuar dhe në këtë mënyrë do të kemi qafsi deri te një proces arsimor që do të jetë i mirë. Tamila Carovska, ministre e Arsimit. Kreu i Sindikatës Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, Jakim Nedelkov, kërkoi zgjidhje për dy fishin e orëve dhe kuadër shtesë në rast se do të lejohet mësimi tërditor në shkolla. Është herë të zbulohen detajet, ka disa mundësi të cilat mund t'i diskutojmë. Nuk është korrekte t'i tregojmë tani opsionet që janë në lojë. Është e pamundur që me atë kuadër që posedojnë shkollat të kënaqen nevojat për realizim të mësimit, posaçërisht nëse vendoset edhe për mësim tërditor. 50 orë mësim gjatë javës është opsioni papranueshëm, tha Jakim Nedelkov, kryetari i Sashkut. Më 1-8 orë mësimi online duhet të ndjekin nxënësit të shkollave që nuk siguruan leje për mësim me prani fizike. Të shtunën, më 26-7 orë, Ministria e Arsimit aktivizoi platformën kombëtare për mësim nga distanca përmes faqes së internetit schools.mk. Në të tashmë janë vendosur video udhëzime, doracak dhe përmbajtje të tjera.